persona u plagosën në një atentat në Tiranë, 7 plumba ndaj të riu dhe 45 vjeçarit të dënuar për shfrytëzim prostitucioni në Itali, autorët ende të lirë. Safet Bajri shoqërohet në policinë e Shkodrës pas sulmit ndaj mjetit të blinduar në vaun e Dejës, avokati mohon lidhje dhe flet vetëm për procedurë verifikimi. Bien shitje të apartamenteve, frenohet rritja e çmimeve në Tiranë. Banka e Shqipërisë analizon se do të ketë ulje të vlerës në vijim. Turqia ndalon shqiptarin nga Kosova me dyshimin se është agent i shërbimit sekret izraelit. Liridon Rexhepi konsiderohet si shefi operacioneve financiare të Mossadit. Shqipëria në ligën e kombeve pa kapitenin Berat Gjimshit, i mbrojtësi Kuqezi lihet jashtë grumbullimit, zëvendësohet nga Adrian Bajrami. Të nderuar televizionistë, mbrëmje përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në Ora News. Dy persona kanë mbetur të plagosur në një atentat me armë zjarri në zonën e Laprakës në Tiranë. Kastriote Lezaj, 45 vjeç, dhe Renaldo Metushi, 22 vjeç, u qelluan me 7 plumba ndërsa po qëndronin në një lokal në zonën e Don Boskos. Autorët e të pa identifikuar kanë sulmuar nga brenda një makine që më pas është gjetur e djegur në zonën e institutit. E shkuara kriminale e njërit prej të plagosurve është edhe pista kryesore e hetimit. Kastriote Lezaj, 45 vjeç, dhe Renaldo Metushi, 22 vjeç, ishin bashkë në tavolinë në verandën e këtij lokali në zonën e Don Boskos në Tiranë, kur u shndëruan në shënjestër të një atentati. Të dy mbetën të plagosur pasi u qelluan me 7 plumba. Autorët e atentatit, të paktën 3, erdhën dhe i qelluan nga brenda një makine, sipas të dhënave të para të hetimit. Kan hapur zjarr nga makina, 7 gzoja të qidhura nga një armë zjarri. Mendohet që kanë qenë 3 persona, përfshirë dhe drejtuesin e mjetit. Burime nga spitali Traumës, ku dy të plagosurit po trajtohen, thanë se 45 vjeçari Kastriote Lezaj mori plagë në gjoks, ndërsa 22 vjeçari Renaldo Metushi u qellua në këmbë. Ishin me të njëjtën tavolinë, paraprakisht kemi të vendimtuar që janë vetëm lidhje shoqërore. Makina që u përdor për atentatin u gjet në zonën e institutit, e djegur siç tregon kjo fotografi. Skem kjo e përdorur thuajse pas çdo ngjarje të rëndë, pasi flakët eliminojnë provat. Drejtori i policisë së Tiranës, Tonin Vocaj, konfirmoi se brenda mjetit të shkrumbuar ishte edhe një armë zjarri. Numri i shasisë automjetit nuk përputhet me automjetin original. Gjetur edhe një armë zjarri, e cila po ekzaminohet në këtë moment nga grupi hetimor. Mbetet e paqartë se kush ishte objektivi i atentatit, por konfirmohet se Kastriote Lezaj është një person me precedent penal. 45 vjeçari rezulton se ka qenë i dënuar në Itali për shfrytëzim prostitucioni dhe pjesëmarrje në grup kriminal. Mësohet se ishte kthyer në vend vetëm pak muaj më parë pasi ka vuajtur dënimin. Për objektivin, nuk mund të themi deri në këto momente konfliktet e mundshme që këta mund të kenë, të cilat do t'jenë edhe pistat hetimore kryesore. Autorët e krimit mbeten të lirë në Arati. Kërkime dhe postbloqet me njëherë pas ngjarjes nuk dhanë efekte me njëhershëm. Grupi hetimor ka sekuestruar pamjet të kamerave të sigurisë në zonë për rindërtimin e plotë të ngjarjes dhe identifikimin e autorve të atentatit. Safet Bajri u shoqërua në policinë e Shkodrës këtë të martë pasi u ndalua duke lëvizur me një mjet të blinduar në Lezhë. Zyrtarisht policia nuk dha asnjë informacion, ndërsa burimet deklaruan se shoqërimi lidhet me hetimet për atentatin e dështuar në vaun e Dejës, çka u mohua nga avokati i Bajrit, që foli vetëm për një verifikim pa dhënë të tjera detaje. Safet Bajri, një person me precedent penal i konsideruar si kreu një grupi kriminal, është shoqëruar këtë të martë në policinë e Shkodrës pasi u ndalua duke lëvizur me një mjet luksos të dyshuar të blinduar në Lezhë. Zyrtarisht policia e Shkodrës nuk pati asnjë njoftim për këto veprime, ndërsa burimet thanë se Safet Bajri u shoqërua në kuadër të hetimeve dhe për atentatin e dështuar të mbrëmjes së 23 gushtit në bushat të vaut të Dejës. Pas atentatit, burime thanë se brenda mjetit luksoz ndodheshin të paktën një person me precedent penal në kërkim policor dhe me lidhje me grupin Bajri. Por zyrtarisht policia apo prokuroria e Shkodrës nuk konfirmon identitete. Shoqërimi i Safet Bajrit mund të ketë lidhje me këto dyshime të raportuara nga të dhënat e para hetimore. Detajet nuk u bën të ditura, ndërsa ai është lënë i lirë më pas.
Por përfaqësuesi ligjor i Safet Bajrit, avokat Sokol Tahiraj, përmes një reagimi të shpërndarë tha se shoqërimi nuk ka lidhje me hetimin për atentatin, por pretendon se është bërë vetëm për një verifikim duke mos e bërë të ditur çështjen. Për atentatin e dështuar që u pasua me shkëmbim zjarri mes dy grupeve, janë shpallur në kërkim vëllezrit Andrea dhe Sander Prendi, sikur një i afërmit tyre me precedent penal. Besoj se njëri nga vëllezrit Prendi ka qelluar me automatik ndaj makinës së blinduar Audi, duke lëvizur me një motor. Dërsa dy persona të tjerë kanë lëvizur me një mjet BMW, i cili më pas është gjendur i braktisur nga policia. Kjo makinë ka pasur dëmtime nga plumbat, çka forcon dyshimet për shkëmbim zjarri mes dy grupeve. Nga të dhënat e deri tanishme ka dyshime se konflikti që përshkallëzoi në atentat ka ndodhur mes të rinjve për një shumë financiare të moskthyer. Struktura e posaçme antikorrupsion vion hetimet e thelluara për kompaninë 5D Konstruksion. Mësohet se në sitën e SPAK-ut kanë kaluar 12 tendera të fituar nga kjo shoqëri, nga UKT-ja dhe Bashkia e Tiranës. Vetëm në 5 kontrata të firmosura me këtë të fundit, kompania që sipas akuzës është bërë në pronësi të dy ish-drejtorëve të Bashkisë së Tiranës, ka arkëtuar fitim mbi 915.000 euro. Prokuroria e posaçme po heton 12 tendera të fituara nga shoqëria 5D Konstruksion, fondet e të cilave janë lëvruar nga UKT dhe Bashkia Tiranë. Vetëm në 5 tenderat realizuar nga Bashkia Tiranë, 5D Konstruksion, pronaret faktik të së cilës sipas SPAK janë dy ish-drejtorët e Bashkisë së Kryeqytetit, Redi Molla dhe Mari Glenqato, kanë dalë fitim rreth 915.000 euro. Në kontratën e parë me objekt rreth rrotullimi Mullet deri tek ura në fshatin Qeha, rezulton se projekti ka qenë në vlerën e afër 189 milion lekëve. Kjo kontratë është lidhur me Zvas Konstruksion me shoqërinë Sterkaj, por pas lidhjes së kontratës punimet janë realizuar nga shoqëria Vas që e ka ndryshuar emrin në 5D. Rezulton se kjo shoqëri ka faturuar stacionet e punimeve tek autoriteti kontraktor. Në këtë mënyrë 5D ka realizuar fitim nga kontrata publike me vlerën e rreth 65 milion lekë. Kontrata e dytë ka të bëjë me ndërtimin e pedonales dhe korsi biçikletash tek liçeni i that. Kjo kontratë ka qenë në vlerën e mbi 58 milion lekëve. Pasi shoqëria e 5D ka fituar këtë kontratë publike nga Bashkia Tiranë, ka bërë punimet dhe më pas i ka faturuar tek autoriteti kontraktor. Fitimi i 5D nga kjo kontratë publike ka vlerën e 8.776.000 lekëve. Një tjetër kontratë e fituar nga 5D me autoritet kontraktor Bashkia Tiranë është rehabilitimi i qendrës Kino Studio, kontratë kjo që kapte vlerën e 345 milion lekëve. 5D ka lidhur marrëveshje me shoqërinë Bami SHPK, e cila ka realizuar një pjesë të punimeve. Fitimi nga kjo kontratë publike është 16 milion lekë. Një tjetër projekt i fituar nga 5D me autoritet kontraktor Tirana Parking është rikonstruksioni i sheshit të parkimit te Selmas Termasi. Vlera e përcaktuar ishte 18 milion lekë. Kontrata është lidhur nga Tirana Parking mes Bashkimit të Vas Konstruksion dhe Sterkaj SHPK. Fitimi për 5D Konstruksion i kalon shifrën e 6 milion lekëve. Një tjetër tender i fituar nga 5D është rikonstruksioni i palestrës së Mundjes me autoritet kontraktor Klubi Sportiv Tirana. Ky projekt kapte vlerën e 3.993.680 lekëve. Nga raportimet e dorëzuara tek autoritetet kontraktore në këtë procedurë që dyshohet se janë klienteliste, 5D Konstruksion ka fituar në total 91.150.000 lekë. Banka e Shqipërisë raporton për një rritje të besimit në aktivitetin e ndërtimit, por nga ana tjetër vlerësohet se çmimet do të jenë në rënje. Të dhënat kanë dalë nga analiza e muajit gusht, ku edhe industria edhe tregtia kanë shënuar rritje. Ndërtimi vazhdon të jetë në krye të rritjes së ekonomisë në vend edhe pse parashikohet rënje të çmimeve. Banka e Shqipërisë raporton se në gusht treguesit për besimin në të ardhmen u rrit me një pikë duke qëndruar mbi mesatarën historike. Efektet të ngjashme pozitive ka dhënë edhe tregtia e industria. Në këtë sektor të fundit, besimi ishte 3.4% më i lartë që është shtyrë nga porositë e reja, por sa i përket punësimit, pritet një rënje lehtë. Sa i përket ndërtimit, u shënua një rritje me 2%, por nga ana tjetër ka një rënje të kontratave të reja për blerje të apartamenteve. Madje Banka e Shqipërisë vlerëson se pritjet për të ardhmen janë për një rënje të çmimeve. E sa i përket shërbimeve në këtë tremujor ka një rënje të besimit me 5%, megjithatë konsiderohet si sektori me shtesën më të lartë në mesatarën historike, prej 14 pikësh.
Rënja në këtë sektor u përcaktua si nga vlerësimet jo optimiste të bizneseve për ecurinë aktuale të aktivitetit të tyre, ashtu edhe nga ato për nivelin aktual të kërkesës. Besimi në tregti duket se ka efektin më të lartë me 6 pikë në rritje. Bizneset presin në rritje të ecurisës së tyre, ashtu edhe numër më të lartë të punësuarve, por edhe shtrëngtim të çmimeve. Edhe konsumatorët sipas Bankës së Shqipërisë janë më optimistë duke parashikuar më shumë blerje. Partia Demokratike po planifikon një seri protestash ku motto do të jetë kërkesa për qeveri teknike. Propozimi i dal nga mbledhja e grupit parlamentar do diskutohet në kryesi dhe në Këshillin Kombëtar. Nismëtarët thonë se përmes këtij vendimi do të ketë garanci për zgjedhjet e vitit të ardhshëm. Partia Demokratike do t'i rikthehet protestave. Propozimi do t'i bëhet kryesisë së Selisë Blu, Emotej edhe Këshillit Kombëtar, ku do të diskutohen detajet e aksionit. Mbledhjet janë planifikuar për të mërkurën dhe të premten e kësaj jave dhe pritet të jenë vendimtare për të shikuar se cila do të jenë hapat e ardhshëm të opozitës. Megjithatë, mësohet se në thelb të qëndrimit do të jetë kërkesa për një qeveri teknike si një garanci për zgjedhjet e vitit të ardhshëm. Propozimi mësohet se është diskutuar në mbledhjen e grupit të deputetëve të Partisë Demokratike të Hënës, megjithatë vendimi përfundimtar do të merret nga organet drejtuese të partisë. Një tjetër aspekt i rëndësishëm i planifikimeve të PD-s është përcaktimi i formës së protestave. Dy janë opsionet kryesore për të shqyrtuar, kombëtare në Tiranë si dhe të shpërndara në të gjithë vendin. Aksioni do të vijojë edhe në parlament, këtë radhë me kërkesat për komisione hetimore. Janë tre të tilla që pritet të konkretizohen. Ai përfundet i parë, pronat në vuno dhe procedura e shembjes së teatrit kombëtar dhe deri teknisja e punimeve për teatrin e ri. Lulzim Basha konfirmoi se do të garoj në zgjedhjet e përgjithshme të vitit 2025, duke lënë të hapur mundësinë e një koalicioni me aleatët, ndërsa vazhdon të kritikoj ashpër opozitën e Berishës dhe të planifikoj dorëzimin e skandalit të mbetjeve në SPAK. Që kanë lidhje me I mbetur tani më pa vul, pa logo dhe me një val ikesh nga grupimi i tij, Lulzim Basha insiston se alternativa e tij do të jetë prezente në zgjedhjet e përgjithshme të vitit 2025. Basha nuk e mohoi se mund të kandidoj edhe në një listë aleatësh, nëse gjykata e lartë zvarrit vendimin përfundimtar për simbolet e së djathtës. Në një mënyrë apo një mënyrë tjetër, pra me një formacion të ri politik dhe ose me një aleancë të partive ekzistuese të harkut opozitar euroatlantik, ne do të jemi alternativë e pranishme dhe konkurruese në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Tesa tha se opozita e Berishës është zgjatimi kryeministrit Edi Rama, Basha hodhi akuza dhe u tregoi derën edhe Enkele Dalibeja e detektive që u distancuan nga ai pas vendimit të gjykatës së apelit për vulën. Është largimi i oportunistëve që e bëjnë këtë për veten e tyre, është largim për karriket e tyre, për veten e tyre, për interesat e tyre, është largim nga interesi publik. Ata janë të braktisur. Oriola Pampuri dhe Merita Bakiu vjojnë të qëndrojnë kralë Lulzim Bashës pas ikjeve të fundit, por vetë ai nuk pranoj të tregonte se kë deputet ka në grupin e ti. Shiko, për sa kohë që njerëzit mështesin kauzën, unë kur si kam logaritur si ku mështesin mua. Basha tha se janë duke diskutuar për ta dërguar në SPAK edhe skandalin e mbetjeve të rrezikshme, pasi të arrinë në përfundimin se i gjitha është një skenë një grupi të strukturuar kriminal. Parti, aleate, Për opozitën, kontrollin për mbetjet e rrezikshme të nisura nga porti i Durrësit drejt Tajlandës duhet ta bënte inspektoriati. Në këto kushte, në komisionin parlamentar u akuzua për dështim, por ministrja Ibrahima i kërkon që më parë të përfundojnë hetimet dhe më tej të flitet për fajtorët. Mirë, fillojmë mbledhjen. Nisja e punimeve në komisionet parlamentare nuk i ka shpëtuar debateve për mbetjet e rrezikshme të mbetura në det të hapur. Fjala për ju, ju lutem një përmbledhje të shkurtër për këtë ligj. Opozita në diskutimin për ndryshimin e ligjit për inspektoratet ka theksuar se institucionet kanë dështuar me kontrollin. Madje deputeti Helidon Bushati shpreh se verifikimi nuk është detyrë e koncesionarit. Këto inspektoriatet shqiptare pse nuk kanë vepruar për mbetjet e rrezikshme që shkuan në Taiwan, në Tajland dhe në Kinë. S'ka lidhje fare koncesionari me inspektimet. Fare. Për ministren Delina Ibrahimaj, për këtë çështje duhet të flitet pas hetimeve. Nuk do të vendosja gishtin tek
inspektoratet, sepse është një çështje e cila është në hetim, është një çështje që hetimet do nxjerrin se kush ka vepruar dhe nuk ka vepruar. Për demokratët, ndryshimi i ligjit ka qëllim centralizimin e funksioneve të institucionit e mëtej dhe dhënien me koncesion, por për fajsuesit e qeverisë kjo nuk qëndron. Për sa i përket koncesioneve dhe pikpyetjes juve keni për koncesionet, jo, nuk është këtë ky as qëllimi dhe as mendim që na ka vajtur në mendje. Në relatimin e ndryshimit të ligjit u sol në vëmendje se ka patur raste të mungesës së konkurrencës në pranimet në administratë, madje edhe se kanë ekzistuar praktika korruptive. Deputeti opozitar Agron Sheaj akuzon se koncesionari gjerman në portin e Durrësit është në arbitrazh me qeverinë shqiptare. Në një deklaratë për mediat, ai denoncoi se koncesionari nuk mund të ketë lidhje me skandalin e eksportit të mbetjeve, pasi kontrata, tha ai, ka përfunduar në qershor të këtij viti. Koncesionari gjerman e portit Durrësit i ka kërkuar në arbitrazh qeverisë shqiptare 40 milion euro. Si pas tyre, sepse qeveria ka prishur kontratën. Ndërkohë që gjyqi në arbitrazh vazhdon, zëvendës kryeministria Belinda Balluku ka lejuar që ky koncesionar, i cili kërkon qeverisë shqiptare 40 milion euro, të shesë koncesionin të një subjekt i ri, pas të cilit nuk dihet se kush fshihet. Fakt është që ministria kur ka folur për trafikimin e mbetjeve toksike, pavarësisht se nuk ka thënë asgjë, nuk ka mohuar, as nuk ka pranuar. Thjesht ka thënë që ne në letra ishin minerale dhe kështu që nuk dimë gjë, praktikisht ka larduar. Por nuk ka thënë, ka folur për koncesionarin pa i bërë të ditur opinionit publik, që ndërkohë koncesionari kishte ikur. Kjo marrëveshje është bërë në qershor. Kështu që imagjinoni, marrëveshja është nënshkruar në qershor. Kështu që po flasim për një marrëveshje për cilën ministra qartësisht ka qenë dieni, sepse askush nuk i futet një marrëveshje, nuk përgatit kontratat, nuk firmos kontrata, pa marrë okejn nga ministra e cila ka fjalën e fundit mbi atë marrëveshje, sepse koncesioni i portit Durrësit nuk mund të transferohej pa firmën e ministrës. Fakt është që nuk i ka bërë të ditur opinionit publik, ndërkohë që kritikonte dhe zhvishej nga përgjegjësia duke i lënë përgjegjësinë kompanisë gjermane në lidhje me trafikimin e mbetjeve toksike, nuk e njoftoi, nuk i tha opinionit publik që ajo. Pesë shtetas të huaj me komsi të ndryshme dhe dy shqiptar ishin bërë bashkë për të shpërndarë drogë gjatë koncertit Tekno në Vlorë. Policia deklaroi se sekuestroi tableta dhe dozat të lëndëve narkotike nga kokaina tek LSD-ja, ekstazi apo kanabisi. Festivali Tekno i organizuar në Delisuf të Vlorës u kthye jo vetëm në një fest me të rinë shqiptar dhe të huaj, por edhe në një minjer për të shitur drogë. Policia thot se në pranga kanë rënë 7 persona, 5 prej të cilëve të huaj dhe një banues në Tiranë, një në Kosovë. Nga kontrolli u sekuestruan doza dhe tableta të lëndëve narkotike, kokain, MDMA, ekstazi, LSD dhe kanabis. Nga shitja e dozave u arrit të kapi vetëm 1800 euro. Kontrollet janë zhvilluar pas informacioneve të dhëna nga vetpjesmarrësit në këtë festival. Këta shtetas vepronin si grup duke siguruar droga të ndryshme, cilat i ndanin në doza dhe u arshitnin turistëve dhe pushuesve që po ndiqnin një festival të organizuar në plazhin e Delisufit Vlorë, thuhet në deklaratën e policisë së Vlorës. Edhe më herët në zonën bregdetare, policia ka bërë të ditur ndalimin e grupeve që shpërndanin lëndë narkotike në lokale, kryesisht pranë atyre që frekuentoheshin nga të rinë.